programi sa ardhin në paralel, si çdo pasdite në ekranin e televizionit shqiptar, nga hëna deri të premten pak pas orës 16:30 minuta. Me demek pak pas orës 16:30 minuta, se në fakt po vjen ora 17 tani. Në këtë kuadër të fushatës zgjedhore, të pak ditëve që kanë mbetur nga procesi zgjedhor për zgjedhjet lokale të vitit 2015, ne do të flasim sot për zgjedhje, po do të flasim sot për zgjedhje të lirë, pa patur frikë se sa sekonda ka kaluar për njërën palë dhe sa sekonda kanë kaluar për një palë tjetër, pasi sot, përveç se për procesin zgjedhor, do të flasim për mënyrën se si ai monitorohet dhe për ruajtjen e integritetit të këtij procesi, në emër të të cilit ne shpesh flasim. Pastaj në fund, pasi përfundon të gjithë, kemi debatet tona, debatet qytetare, ta asaj politike që nisin orët e para të mëngjesit me kafen, që është institucionalizuar kaq shumë në 24 orët e ditës tonë deri në nivelet më të larta të politikë bërës dhe politikë zbatimit. Është shumë derë dhe kënaqësi për mua që sot në studio është zoti Kristaj Shkume, ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Mirëmbrëma, mirëseret, ju falenderoj që jeni këtu. Si parashikohen diskutimet e politikës në nivelet e vogla të qytetarëve të hënën? Me zhurmë pa zhurmë, se ne jemi shumë të dhëmë pas politikës, edhe pse shpeshherë kemi kulturë minimaliste politike. Atëherë, po që se bëhet fjalë për të hënën mëngjes, unë them se nuk do ketë ndonjë... Se s'do ketë përfunduar asgjë. Pa, pa. Përvoja e procesëve zgjedhore ka treguar që problemi fillon pasi fillon numërimi i votave, dhe jo vetëm kur fillon, por kur është diku nga fundi. Ajo, ai fenomen i famshëm i problemi kutis fundit. Atëherë ndizet diskutimi. Të shpresojmë që pas gjithë këtyre përvojave në këtë mënyrë të numërimit të votave të përqendruar siç e kemi ne, dhe nga ana tjetër, duke qenë se proceset zgjedhore zhvillohen në cikl të mbyllur në secilin nga 61 bashkitë, të mos ndodhemi përpara situatave të përsëritura të cilat të ndezin diskutime të cilat kanë bereqet për mua. E gjithë vëmendja e kujdo prej nesh duhet të jetë sa dhe si vërtet do të numërohet votat tonë, po jo pse. Mirëmbrëma, zonja Mirela Arshimandriti, përshëndetje, mirëseerdhët, ju falenderoj që jeni këtu. Në përgjithësi, ne kemi pritshmëri, ne jemi ata që i frym, po themi në një farë mënyre, ato diskutimet. Dhe shpesh herë ndihemi të zhgënjur pozitivisht, kur po themi parashikimi del për te pritshmërive tona, ne themi këtu do bëhet rrëmuj, këtu janë vendosur këta, këtu janë vendosur ata, dhe shpesh herë na ka paniku para zgjedhjeve dhe zhgënjemi kur nuk ndodh asgjë. E keqe. Ti nisesh ndoshta nga puna që ne po bëjmë tani, që po vëzhgojmë zgjedhjet. Në fakt nuk është ashtu. Situata zgjedhore është e qetë. Ka pasur disa probleme të vogla, duke u nisur nga të tre, si të thuash, radhët të cilët administrojnë zgjedhjet, nga të tre institucionet kryesore, duke filluar me KQZ-n, duke filluar me Komisionet e Administrimit Zgjedhor dhe duke vazhduar me Komisionet e Qendrave të Votimit. Ka pasur probleme të vogla në këtë administrim, sigurisht nuk ishin pse të ishin në këtë fazë që jemi ne tani në vitin 2015. Pasi mund të ishin menaxhuar më mirë. Megjithatë, këto janë aq të vogla sa deri tani ne si koalicion për zgjedhjet lira të ndershme dhe demokracitë të qëndrueshme mund të themi që është një proces i qetë zgjedhor me probleme të vogla administrative, të cilat do të zgjidhen besoj deri në procesin deri në ditën e votimit. Ne këto procese po i monitorojmë, do monitorojmë dhe ditën e votimit dhe ditët e numërimit, të cilat shpresojmë të mos jenë të zgjatura. Ashtu si shta dhe profesorit, jetë një proces i qetë për gjithë shqiptarët, të cilët duhet i kthehen punës të hënën në mëngjes dhe jo kafeve dhe diskutimeve se kush do të fiton. Në fakt për projektin në mënyrë të detajuar ne do të flasim sepse do kemi kohë, po do bëjmë një prezantim të shkurtër të të ftuarve nga forumi me i mendimit të lirë, zoti mentor Kikia, përshëndetje mirë se erdhe, ju falenderoj që jeni këtu. Shpeshherë na duket sikur teorikisht gjithmonë ka tentativa për të bërë monitorime, për të qenë pjesë e projekteve të përbashkëta me organizatat e shoqërisë civile, pastaj herëherë themi që edhe ato përdoren nga politika. Ne që nuk punojmë me shoqërinë civile. Në fakt ka një gjë që ne jemi shoqërisë civile nga politika. Ne jemi të prirur për ta paragjykuar, le të themi, çdo produkt shqiptar dhe edhe kur ka një rezultat apo një konkluzion, qoftë edhe për proceset zgjedhore që vjen nga një organizat apo nga një faktor, nga një grup tërësisht shqiptar, ne nuk e marrim parasysh sepse edhe jemi të prirur të paragjykojmë, por edhe përvoja ka treguar që shkalla e implikimit e manipulimit ka qenë realisht e madhe dhe ka patur organizata që s'kan pas përgjigje që kundrejt një pagesë të fabrikojnë sondazhe që të nxjerrin njërin apo tjetrin fitues,
në këtë kuadër ka qenë një handikap i madh që ka qenë ka munguar një zë serioz dhe besueshëm shqiptar për të vlerësuar zgjedhjet, por gjithmonë kemi pritur që këtë vit ta thotë qoftë edhe një Filipinas, që ne të mendojmë që ajo që po thotë ky huaj tani është më e vërtetë se ajo që mendojmë ne. Për çdo gjë ndikimin e të huajve, për çdo gjë në çdo fushë kemi shumë të rëndësishëm. Mendimi i tyre është gjithmonë më i mirë se sa ekspertiza që ne mund të kemi këtu. Thashë sepse vetë ne kemi qenë lehtësisht të shitshëm apo të bleshëm si faktor, por duke ka qenë edhe arsye tjetër mendojnë që faktori i jashtëm ka qenë shumë i imponuar në çdo tregues në shoqërinë tonë, duke filluar nga politika ku kanë qenë ambasadorët dhe të dërguarit e Brukselit apo të Washingtonit që vinin në Tiranë, që vendosnin se kush është i mirë dhe kush është i keq, nëse procesi ishte i drejtë apo ishte i padrejtë, ku politikanët me radhë ato që dorit ja thonin njëri tjetrit, shkonin me vrapje thonin ambasadorëve. Në një farë mënyre ne kemi qëndësuar prej kohësh që të kishim një tutor mbi kokë të huaj dhe atë kemi përdorur si arbitër, kemi përdorur si ai babai që duhet ndaj sherrat mes fëmijëve kur këta grindën për çdo gjë. Dhe në këtë kontekst, në këtë kuadër, fjala tyre ka qenë absolutisht më e besueshmja, kanë qenë ata që duhet të dalloni cili është bardhë, cili është zezë. Për këtë arsye vazhdojnë që ne edhe sot jemi të varur. Është krijuar ndoshta tashmë si një lloj varësie ku ne nuk bëjmë dot pa patur një të huaj mbi kohë që të na thotë jo më larg se para dy javësh, Instituti Joni i Statistikave publikoi një shifër që ka një tregues të nivelit punësimit që është rritur nga kaq deri në kaq. Askush nuk e mori seriozisht. Tani këtij tregusi i referohej një raport i Bankës Botërore, e cila nuk ka indikator për të matur nivelin e punësisë apo të papunësisë në Shqipëri, por i referohej këtij tregusi. Kur del në raportin e Bankës Botërore, të gjithë e morën për të mirëqenë. Në fakt ai referohej të njëjtit tregues që nxori Instati. Që në momentin kur e nxjerr Instati është i parëndësishëm dhe kur e nxjerr Banka Botërore, emri është i emrit. Çështja e madh. I urojmë se ardhi në studio kolegës gazetare Evis Nasto, që përveç të tjera është Evis, mirëseherë së pari dhe së dyti. Ju falenderoj shumë për kontributin në temë, sepse është iniciativa e Evisit dhe në mënyrë të detajuar ajo ka përgatitur gjithçka për këtë program. Falenderoj shumë që je këtu. Unë ju falenderoj shumë për hapësirën. Mendoj se është e rëndësishme që të flasim për zgjedhjet në një dimension tjetër, vetëm për më tepër kur koha televizive është e mbushur me atë çfarë i kushtohet partive politike dhe shumë e drejtë tek e fundit, sepse gjatë fushatës është e rëndësishme që gjithë secili të shpalosi platformën e tij. Do doja që të kishte qenë ndoshta pak më shumë se kaq, se shumica kanë bërë retorik politike, më shumë se sa programe të detajuara. Gjithsesi, besoj se është me vend që ne të flasim për standardet dhe për kulturën tonë dhe si votues. Secili prej nesh ka një rol caktuar në këtë studio, por secili prej nesh ditën e diel është votues si do shpreh vullnetin e tij dhe peshën dhe rëndësinë e kësaj, besoj se do ta kuptojmë më shumë duke folur pikërisht për punën që bëhet për monitorimin e zgjedhjeve nga secili prej aktorëve që është pjesë e dhomës zgjedhore që iniciativa më e fundit e krijuar. Ne do flasim tamam çfarë është dhoma zgjedhore, do të përcaktojmë edhe do t'ju shpjegojmë edhe televizionistëve që na ndjekin. Nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim, i urojmë mirëseardhjen zotit Gjergj Vurma, menaxher i projektit për integrimin e zgjedhjeve pranë IDM-s. Përshëndetje, mirëseerdhe. Gjergj. Integritetin e zgjedhjeve. Integritetin e zgjedhjeve. Kërkoj ndjes. A ka ndryshuar perceptimi juaj personal së pari për proceset zgjedhore nga viti në vit? Për shembull, kur zgjedhjet pranohen më lehtësisht, thuhet po këto ndërkombëtarë çfarë do bëjnë tani? Do dalin në pension? Unë kam përshtypjen që janë shumë, mendoj se ka ardhur koha, po gjithashtu besoj se ka shumë njerëz, sidomos shoqëri civile, që besoj se ka ardhur koha për disa procese t'i marrim mbi shpinë vetë. Sigurisht që është një perceptim i gjerë, ajo që foli zoti Kikia, që kemi qefti të gjerëm gjërat nga të huajt. Po në qëse kapim vetëm procesin e zgjedhjeve, në 25 vjetë pas gjdo cikli zgjedhjesh, kemi marrë rekomandimet e radhës. Sigurisht edhe ne kemi qenë shumë inovatorë, sepse para gjdo zgjedhjeve kemi shpikur edhe ne triket tona, ne kam parasysh politikën, po, kryesisht, por në gjithë këtë kohë besoj se sidomos tek aktorët shoqërisë civile janë krijuar kapacitete dhe është krijuar edhe një lloj ekspertize dhe eksperiencë për t'i parë gjërat më në detajet. Mos harrojmë fakti që shumë raporte që media apo edhe
qytetarët zakonshëm mund t'i referohen për Shqipërinë, që filan organizat ka thënë kështu dhe fistan organizat ka thënë ashtu. Mos harrojmë që një pjesë e mirë atyre raporteve bëhen me kontribut aktiv të burimeve nga, kryesisht nga shoqëria civile, por të burimeve shqiptare, tonat. Janë kryesisht studiues shqiptar, ata të cilët prodhojnë ose kontribuojnë në hartimin e këtyre raporteve të ndërkombëtarëve apo organizatave ndërkombëtare që i referojmë shpesh. Atëherë, edhe prej këtu edhe ideja e dhomës zgjedhore, me gjithë këtë eksperiencë të krijuar, madje kemi organizata shoqërisë civile që shkojnë japin trajnime, ndërtojnë kapacitete edhe në vende të tjera, jo vetëm në Shqipëri, madje edhe përtej rajonit. Ky sektor tashmë ka krijuar një profil edhe një eksperiencë për të gjykuar performancën e atyre aktorëve të vetë tonët, këtu të cilët i votojmë, apo të cilët janë, duhet të merren me organizimin e zgjedhjeve. Ju urojmë mirëseardhje në studio nga Instituti Shqiptar i Shkencave, koordinatora e projektit ZA Lart, Matilda Duri. Përshëndetje, mirëseardhje. Përshëndetje, mirëseardhje gjetëm. Ne kemi patur zërin gjithmonë të vogël, ose kemi patur të vogël, ose kemi patur të madhe dhe nuk e kanë dëgjuar. Duhet ta ngrini. Të gjithë duhet ta ngrëm. Zgjedhjet janë për qytetarët, ne jemi të gjithë qytetarë, kështu që pse jo të mos flasim fort me votën në radhë të parë, por edhe të marrim pak pjesë që të gjithë së bashku në atë që quhet monitorim i procesit zgjedhor. Kështu që të bëhemi pak më qytetarë aktiv, ashtu siç të gjithë shpesh propagandojmë edhe kërkojmë që të bëhemi të gjithë qytetarë aktiv. Kështu që ZA Lart është një mundësi shumë e mirë për të ngritur zërin. Magda, lutem, a mund të më shpjegosh, domethënë, të marrim pjesë në monitorim, sepse ndërsa flasim kështu, na duket sikur të gjithë kemi të drejtë të shkojmë dhe të shohim se ç'ndodh. Është shumë e rëndësishme për të kuptuar, çdo më thonë që ne të monitorojmë zgjedhjet. Okej, ti e ke emrin në listë? E kam kontrolluar. Atëherë, minimumi të duhet të bëjnë të gjithë qytetarët të verifikojnë. Është habitshme që pse nuk e kam atë ku e ka edhe pjesa tjetër e familjes time, po diku e gjeta, e kam. Mekanizmat janë për ta sjellë. Atëherë detyra e një qytetari është çfarë atë shqetëson në një proces zgjedhor. Pra përpara se të vijmë të dielën, ëh, procesi që sigurisht është që përpara, emri në listë e ke apo se ke verifikohet edhe rregullohet, është mundësia për ta rregulluar që herët përpara se të vi dita e votimit. Kështu që minimumi është një kjo është detyra minimale e çdo qytetari që duhet të bëjë të verifikojë emrin e listë. Ne për ta lehtësuar këtë proces kaq të madh që quhet monitorim, tek platforma ZA Lart kemi renditur një sër kategorisht që janë cilësuar shkelje të procesit zgjedhor, që ke përdorimi fëmijëve në fushat, që ke paregullësi gjatë procesit të votimit, atë ditën e votimit, për të mos folur pastaj për blerje vote, për dhunë, për tensione, për paregullësi. Të gjitha këto shqetësime qytetarët i raportojnë në platformë. Kjo është ideja. Ndërsa flasim për shitje dhe blerje vote, sigurisht kemi një ofrues, kemi edhe një marrës. A ka problem një person të cilit i është ofruar blerja e votës, për ta treguar këtë dhe për ta denoncuar këtë? Unë kam përshtypjen që, ose mund të jetë një përshtypje e gabuar, që vota kërkon të shitet dhe të blihet aty ku ka më shumë tension, aty ku ka më shumë, po themi, presion në emër të punës, të ekonomisë, gjithçka. A është i gatshëm një votues për të qenë kaq i hapur dhe transparent në emër të kërkesës së llogarisë nesër, po themi? Ne po promovojmë kulturë qytetari, kështu që pse të mos jetë kaq i gatshëm. Fakti që në platformën ZA Lart kanë ardhur denoncime të tilla për qytetarë që tregojnë me video që pohojnë, do të thotë që kjo ndjesi, kjo kulturë qytetarie po rritet. Kështu që unë besoj do ta mposhtim edhe varfërinë dhe do ta denoncojmë shitjen e votës. A mund të ndodhë që duke qenë në këtë presion të qytetarit që nesër apo shumë më shpejt se sa kaq, mund të ndodhë që të denoncoj blerjen e votës, duket sikur dhe politika është nën presion. Edhe në momentin që ajo do ta bëjë një gjë të tillë, nëse ka menduar një gjë të tillë, ka frikë ta bëjë. Duket sikur reformojmë edhe politikën kështu, me dhunë dhe me imponim, po mund ta bëjë. Në fakt, përderisa ne flasim shpesh për blerje vote, por faktikisht është procesi i shit blerjes, dhe për mua janë përgjegjës njësoj si ai që e shet, pra që është votuesi, ashtu edhe që blen që është partia, pra organizata politike. Megjithatë, përgjegjës ligjor dhe më shumë moral është partia politike e cila ofron, sepse nëse ai që e ka votën do ta shndrojë në mall, nuk mund ta shesë si kudo si një produkt tjetër, përveç se tek kandidati për zgjedhjet vendore apo tek kandidati për deputet në zgjedhjet e përgjithshme. Dhe për këtë arsye procesi apo mekanizmi i shit blerjes së votës, i cili është shndruar në gjën më të pisët dhe më të ndyrë të riciklimit për shtetit,
me paran e vjedhur, pra një para që buron nga korupcioni, me cilin blihet vota, pasaj vota shëndrohet në pushtet, pushteti shëndrohet sërish në para, dhe kjo bën riciklimin e këtij pushteti. Duhet, me domos, që së pari politika të vijet përballë një presioni i cili për hir të vërtetës në këto zgjedhje po ndihet pak më shumë edhe si pasoje e deklarimeve të drejtë për drejta të ashtu si të thamë pak më parë, të faktorit ndërkombëtar të ambasadorëve për të mos e shndruar në pazar procesin zgjedhor, por unë mendoj që nuk mund të luftohet kur si fenomen nëse nuk do kemi realisht të ndëshkuarit e parë dhe nuk është vështirë për të gjetur. Është shumë e thjeshtë nëse shteti, struktura shtetërore, prokurori, policia gjyqësore të kenë vullnetin dhe dëshirën për ta hetuar, në të njëjtën mënyrë siç vënë në përgjim telefonat e njerëzve që shesin dhe blejnë drogë brenda dhe jashtë vendit, mund të gjenë sekserët që bëjnë pazaret për blerjen e votës, pasi procedura është krejtësisht e hapur, nuk është kaq e maskuar, pra nuk bëhet me shkëmbime valixhesh në vende të fshehura, por dikush shkon në përlagje dhe derë me listë në dorë u jep para njerëzve, dikush shkon në shpërndan pakën me ushqime, që kanë dalë edhe në televizor, kanë dalë edhe tjetri del fotografi, sepse partitë nuk kanë biles kujdesen që asaj kutisë me ushqimet i vënë dhe logon, që ta marri vesh ai që e merr nga i vjen, se mos ia partisë tjetër pa dashje votën. Pra në këtë kuadër të gjitha provat janë, sepse po e theksoj të pasi ka një deklarim të ditëve të fundit edhe të ndërkombëtarëve që nëse nuk ka prova atëherë jemi duke bërë thjesht tash e theme. Ka prova dhe provat po bërtasin, por askush nuk do të veti prekët, askush nuk do të i marrin konsiderat. Ndërsa të gjithë profesor janë po themi persona të cilët përfaqësojnë në këtë projekt ose organizatën nga vit, ju e keni edhe përvojën në krye të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, keni qenë gjithashtu edhe ju një person i diskutuar në kohë kur keni mbajtur detyrën, por specifikisht, cili është rol juaj tani në këtë projekt? Kjo është pjesë ose produkti punëve të bëra pasi unë u largova nga ajo detyrë që ju e sapo thatë. Në fakt, për mua është, dhe ka qenë, gjatë gjithë kohës ka qenë një fush punë shumë interesante, dhe që e kanë vërsuar dhe me efekte, në qoftë se bëhet seriozisht. Gjë do të thotë që duke filluar që nga viti 2000, unë jam përfshirë në mënyrë aktive me kolegë të tjerë në përpjekje të shoqërisë civile për të zhvilluar ajo kapacitetet e saj për të qenë aktore në një proces zgjedhor, aktore nëpërmjet vëzhgimit të procesit, nëpërmjet monitorimit të fazave të ndryshme të këtij procesi dhe nëpërmjet prezencës së saj në të njëjtën kohë edhe si faktor ushtrimi presionit ndaj atyre që kanë detyrime për të realizuar fazat të ndryshme të procesit në zbatim dhe vetëm në zbatim të ligjit. Produkti kësaj pune është vëzhgimi së bashku me kolegët e tjerë, me organizatat e tjera të shoqërisë civile të proceseve zgjedhore, gjithmonë duke filluar nga 2000, nga viti 2000 e këtej, nëpërmjet një filozofie të ndryshme nga ajo e viteve të mëparshme, e cila kryefjalë të saj ka patur gjatë gjithë kohës. Gjetjen e mundësive për vëzhgim të përbashkët, në kuptimin që organizatat e shoqërisë civile të bëhen bashk, jo vetëm për të deklaruar bashk, por edhe që në fillim të herës, do të thotë, të ndërtohet një metodologji e përbashkët vëzhgimi, me indikator të përbashkët të njëjtë të vëzhgimit, me të përfshirë në të njëjtin proces të zhvillimit të kapaciteteve, pra të trajnimit të gjithë organizatave së bashku, dhe në fund fare të dilnim mundësisht me një zë që të konvergjonte sa më shumë në një zë vetëm. Një proces i cili pra është zhvilluar në kohë dhe në hapësirë. Produktet i dim tashmë të gjithë, kanë qenë iniciativat të emërtuara Forumi i Bashkisë Vendor, Koalicioni i Bashkisë Vendor e kështu me radhë. Ajo çka bën ndryshimin kësaj radhe në këtë proces vëzhgimi ka qenë, sipas opinionit tim, por e mbështetur pastaj jo vetëm nga çka kam thënë, por edhe nga kolegët e tjerë, organizata të tjera të shoqërisë civile, ka pasur të bëjë me faktin që ne kemi vlerësuar të gjithë së bashku që jemi në kushtet kur shoqëria civile në zhvillimin e kësaj përgjegjësie, pra vëzhgimin dhe monitorimin e proceseve zgjedhore, tashmë ka arritur një pjekuri të tillë që mundet, ka kushtet e nevojshme për të kaluar në një fazë të re. Fazë e cila
jo vetëm do të synoj, por do të mundësoj dhe realizimin e deklarimit të të gjithë bashkuesve me 20 vetëm. Me një opinion të vetëm dhe duke e bërë të tillë, ne shpresojmë se në këtë mënyrë do të jemi edhe më shumë të referueshëm dhe më shumë të besueshëm dhe ajo çka neve do të prodhojmë si të tillë do të jetë shumë më tepër me vlerë se sa ajo që mund të prodhojë secili nga ne më vete. Nisum nga kjo gjë, duke u konsultuar po ashtu dhe duke vlerësuar çka dhe të tjerë kanë bërë, jo vetëm këtu në Shqipëri, por edhe në vende të tjera, duke patur në të njëjtën kohë dhe mbështetje të Fondacionit Soros për të zhvilluar atë ide që ky fondacion, jo zyra aty në Shqipëri, po Fondacioni Soros në që operon në vende të tjera të botës e ka realizuar të njëjtin ide, ne përfituam prej kësaj për të parë se si dhe në çfarë mënyre, çfarë mekanizma duhet ndërtojmë dhe si duhet punojmë së bashku për të realizuar këtë objektiv. Oferta ishte të punojmë në kuadër të një platforme e cila është e emërtuar dhoma e situatës zgjedhore, platforme e cila të ketë së pari dakordsinë e tërëve për ta monitoruar procesin zgjedhor në funksion dhe për të detektuar se cilat kanë qenë ato që nuk janë realizuar, duke referuar një seri të tërë indikatorësh. Indikator të cilët kanë përfshirë si tillë të hartuar të gjithë fazat të ndryshme të procesit zgjedhor. E dyta, të vëzhgohet procesi zgjedhor nga njerëz, nga ata që do aktivizojnë organizatat pjesëmarrëse të kësaj iniciative, të cilët do të jenë mirë të trajnuar dhe jo vetëm kaq, por edhe me kapacitete të tilla psikike në sjellje, të cilat të shkojnë ashtu siç e kërkon kodi i vëzhguesve vendor të përcaktuar, kërkesat e kodit etikës të vëzhguesve vendor të përcaktuar nga OSBE Odiri. Dhe së fundi, të gjithë së bashku të organizojmë në mënyrë të tillë që prurit që do na vinë prej vëzhguesve që do të aktivizojnë organizatat pjesëmarrëse, por jo vetëm këto, të kryejmë mundësirat për të marrë gjykime të qytetarëve të paangazhuar direkt në procesin zgjedhor, por të interesuar për marrësin e procesin zgjedhor dhe së bashku informacionin që do të na vi, gjithçka që do të na vi, në mënyrë dhe nëpërmjet kanaleve të organizuara nga aktorët pjesëtar të dhomës zgjedhore dhe asaj që vijnë nga qytetarët të tillë, ne të mund të në mbështetur në të gjitha këto, të mund të arrijmë në një gjykim sa më objektiv, sa më real, për atë se sa dhe si ky proces zgjedhor do të arrijë që të plotësoj standardet për të konsideruar zgjedhjet në nivelet e zgjedhjeve demokratike të vendeve të zhvilluar demokratike. Në thelbin e saj nuk se është ndonjë gjë që nuk është kërkuar dhe nuk është bërë përpara. Nëse nuk është kërkuar së pari. Që nëse këtu do të kishim kolegët e koalicionit të vëzhguesve vendor, do të ishin ata që do të thoshin po, neve me këtë filozofi kemi punuar dhe këto synime kemi patur për të realizuar. Absolutisht është kështu, ajo çka unë dhe thash në fillim fare, ajo që ne kërkojmë, iniciatorët të cilë jemi 7 organizata, por të hapur për të gjithë të tjerët, është që çka është bërë të mund të zhvillohet tashmë në një stad të ri për të na sjellë një produkt cilësisht më të mirë dhe shumë më tepër të referueshëm, duke patur parasysh faktin se, dhe kësa jemi referuar gjithmonë, se pavarësisht se si kemi punuar, rallë dhe shumë pak jemi vlerësuar, jemi konsideruar në përfundimet tona dhe në ato rase kur, ashtu si shta, zoti Kikia, dhe ajo që ka kemi thënë e ka qenë njëta me atë që kanë thënë ndërkombëtare, e shprehur dhe prej tyre, që ne jemi në të njëjtat linja, në të njëjtat përfundime, në të njëjtat konsiderata për procesin zgjedhor me atë të vëzhgues ndërkombëtar. Por ama, këtu vendalin klasa politike shumë pak nga ka dëgjuar. Ideja që ne përveç se asaj çka do të bëjmë të 7 së bashku ose më shumë se sa të 7, sepse si thash, është e hapur gjithçka për këdo, që përveç produktit ton, në deklarimin përfundimtar të asaj çka synohet të realizohet nëpërmjet zhvillimit të kapaciteteve të platformës dhe të dhomës së situatës zgjedhore, të konsiderojmë të përfitojmë nga gjithë informacionin, nga gjithë gjetjet që do të prodhojnë të tjerë, jo antarë të kësaj dhome, jo antarë të kësaj platforme, dhe së bashku kjo informacion pasaj, të përpunohet me metoda vërtet, të cilat do të kenë brenda edhe karakterin metodave të përpunimi shkencor të informacionit,
për të arritur atë që quhet indeksi i integritetit të zgjedhjeve. Është kjo një iniciativë. Për cilën do flasim pastaj. Është kjo një iniciativë e cila në kushtet kur ne do të bëjmë të mundur realizimin me sukses të saj, do të jetë gjë nga më të suksesshëm të gjithë kësaj gjëje që ne kemi nisur të bëjmë së bashku. Po, a mund të them diçka, domethënë në këtë kuadër duke rënë dakord me kolegët, ne këtu po përmendim gjithçka që ne po bëjmë si organizata shoqërisë civile. Ne si koalicion kemi pas rreth 35 organizata, po nuk është këtu halli. Ajo që dua të them unë është qytetarët. Ne po flasim pyetja ime për. Pra, ne gjithçka që po ne e bëjmë, kemi më pak persona që duhet të zgjidhen edhe më shumë persona pra, që zgjidhin. Po e bëjmë për qytetarët. Qytetarët shqiptar në këto zgjedhje, por dhe më parë i ka munguar totalisht edukimi në lidhje me zgjedhjet. Qytetarët shqiptar kupton jashtëzakonisht mirë se si është procesi zgjedhor dhe ne kemi vërtetuar të si në zgjedhjet e 2013-s edhe në këto zgjedhje, ku rreth 1100 veta po trajnohen, janë vërtet njerëz sepse dua t'ju sqaroj pak dhe se si ne e kemi zgjedhur kampionin ton. Janë 5299 qendra votimi, nga cilat ne kemi zgjedhur 1000 në mënyrë të rastishme. Kjo do me thënë që 1000, një prej të 1000-tave bie ku të mundet sipas sample-it statistikor, sipas kampionit statistikor. Do me thënë një është në një fshat, një është në qytet, një është në anë të malit, një është në fush, një është në majtë të malit. Kështu që ato njerëzit atje ne kemi shkuar i kemi trajnuar. Ata janë njerëz zakonisht të mirë dhe ata e kuptojnë të gjithë procesin zgjedhor sepse trajnohen përmes një manuali shumë mirë të detajuar dhe është aq i fuqishëm ky qytetar që është atje pikërisht në atë zonën e vet të votimit ku janë edhe 200 votues dhe bëhet aq i ndërgjeshëm për ta monitoruar procesin e votimit dhe kupton shumë mirë se si janë këto hallka të cilat ne i themi këtu, partitë politike i dinë për zyrat e tyre. Për asnjëherë nuk marrin parasysh të qytetarin i cili u jep votën atyre. Pra unë për të thënë dhe gjithçka që u shqetësua këtu në këtë bisedë, dua t'i them qytetarit përmes këtij emisioni, sado të jetë shitur apo bler vota e tij, aty brenda asaj kutisë së fshehtë, dhomës së fshehtë, ai është vetëm me fletën e votimit dhe me veten e tij. Ai duhet të mendohet mjaft mirë dhe të shikoj të ardhmen e fëmijëve të tij, të ardhmen e tij, jo të ardhmen e kryetarit të partisë apo antarëve të Këshillit Bashkiak, të cilët në fakt nuk i njeh fare popullit shqiptar, se nuk u bë fare asnjë lloj reklame për ta, të jetë aty me votën e vet dhe të tikoj atë që i do zemra atij, sepse është dhoma e fshehtë e cila i mbron të gjithë të drejtën qytetarit për të qenë dhe këto zgjedhje në standarde ndërkombëtare ashtu siç ndodh në të gjithë botën. Këtë doja të thosha në lidhje me qytetarin shqiptar dhe ne si koalicion jemi aty për të mbrojtur qytetarin dhe për ta bërë atë të aftë të vëzhgojë proceset zgjedhore, sepse është shumë i zotit të vëzhgojë proceset zgjedhore. Në krah të tij mund të ketë vëzhgues të OSBE Odiri që kanë bërë gjithmonë, mund të ketë vëzhgues amerikan, mund të ketë vëzhgues të një shteti tjetër, të cilët kanë dëshirë të vëzhgojnë zgjedhjet në Shqipëri dhe është i zotit të di se kush janë të drejtat e tij. Të drejtat e tij në lidhje me vëzhgimin, që është kryesorja panshmëria, dhe të jetë aty për të thënë mendimin e tij, sepse ka një listë kontrolli që vetëm e tikon në bazë të rregullave të cilat janë të shkruara mjaft mirë në kodin elektoral shqiptar. Sot i kia gjithmonë në zgjedhje ka një pal fituese dhe një pal që humb. Çdo pal fituese flet për rezultatet e veta të shkëlqyera, të 71, 84, 65% të personave që kanë votuar, por ndërkohë harojnë që shumë prej tyre asë nuk kanë shkuar fare të votojnë. Pra, shumë prej tyre janë o të papërfaqësuar kur vjen puna për zgjedhjet parlamentare, thjesht janë personat të cilët e kanë bojkotuar ditën e zgjedhjeve. Ne gjithmonë kemi besuar të shoqëria civile për çdo problem që ka Shqipëria si një mënyrë për të promovuar, po themi, çdo problem dhe të na krijojë një lloj kulture. Me këtë punë që është bërë nga organizatat e shoqërisë civile, shtat dhe që pritet të jenë më shumë. A mendoni se do ketë më shumë persona që do shkojnë të votojnë, nuk do i bojkotojnë zgjedhjet? Qoftë edhe duke shprehur vullnetin e tyre me një abstenim të mundshëm, po të shkojnë deri atje. Pa, ky është një problem i ligjit dhe varet nga njëri vend tek tjetri ku nuk ka rëndësi se sa njerëz shkojnë të votojnë, por mjafton që dikush të marrë më shumë se 50% atyre që kanë shkuar. Dhe atëherë merr flamurin dhe feston, edhe sikur të jetë votuar vetëm nga 20% e popullsisë së qytetit apo të Republikës në zgjedhjet e përgjithshme. Kjo është çështje
kodi zgjedhor dhe nuk e di nëse është e drejtë apo jo. Jo, e kuptoj. Po thjesht a ka nevojë njerëzit tani të shkojnë të votojnë si vetëm në mënyrë për të shprehur. Tu jemi përpara një problemi i cili ka ardhur duke u thelluar, pasi numri apo sasia e shoqërisë, numri i popullsisë që abstenon, bojkoton zgjedhjet, ka ardhur duke u rritur si pasojë e rritjes së shkallës së zhgënjimit të njerëzve tek politika. Apo në kushtet kur gjithmonë kanë thënë që edhe ky që do zgjedh është po njësoj si ai që kam zgjedhur, apo pasi kanë zgjedhur më atë të keqen më të vogël, kanë parë që kjo e keqja më e vogël është rritur dhe bërë më e madhe se ajo që ka qenë. Atëherë shkalla e zhgënjurve ka ardhur duke u rritur dhe njerëzit kanë preferuar që thjesht të jenë indiferent, mos votojnë, por kjo ka prodhuar akoma një të keqje tjetër më të madhe, pasi edhe për mua indiferentin, edhe për ata të tjerë që qëndrojnë në kafene apo edhe në bibliotek qoftë, apo diku duke diskutuar, është një pjesë gjithnjë më e vogël e shoqërisë që vendos. Mund të jetë pjesa pa ofenduar më e pashkolluar e shoqërisë, pasi janë ata njerëzit e cilët ne përmendëm pak më parë që mund të shkojnë votojnë thjesht sepse e kanë shkëmbyer votën me diçka materiale, para apo diçka tjetër. Janë dhe militantët të cilët nuk lexojnë apo nuk dëgjojnë fare se çfarë premton apo është shkruar në projekte qeverisës së të kandidatëve, por thjesht do shkojnë aty sepse i përkasin kësaj partie. Janë dhe njerëzit të cilët i lidh interesi apo marrëdhënia e punës me institucionet. Dhe sado që të tjerët, ata që mund të jenë edhe ajo shtresa, le të themi, e mesme e shoqërisë që presin ndryshimin, që thonë që ky vend nuk bëhet, që këtu nuk ndodh ndryshimi, sepse është ky, sepse po si ky është edhe ai tjetër që shkoi ashtu me radhë, sa do që të ankohen, qahen, apo të komentojnë në Facebook duke share, duke malkuar, duke thënë që këtu nuk rrihet më, është e vetmja mënyrë për të dhënë kontributin e tyre, për të ndryshuar qoftë klasën politike, qoftë edhe për individin, është përmes votës. Sa do të kemi thirrje të mëdha, revolucion nuk ka më me armë, me bambum, me djegje makinash, kështu që kjo shtres duhet ose të nëse është tërësisht e pakënaqur, ose duhet të mblidhet pra ky grupim njerëzish, atë t'i bie i mujt me kokë dhe të prodhojë një gjë të re për të binë shoqërisë të këtij vendi, ose duhet të di të zgjedhë mes alternativave që ka përpara. Por për mua heshtja, bojkoti, mosvotimi është gjëja më e paduhur që mund të bëhet. Në këtë kuadër puna e shoqërisë civile nuk besoj që mund të jetë dukshëm e logaritshme, pasi bojkotuesit e zgjedhjeve nuk është se kanë nevojë për propagandë. Këta janë thjesht njerëz që nuk besojnë, janë njerëz që janë të pakënaqur dhe mendojnë që kështu thjesht jam më mirë që të paktën nuk e di, nuk e votova personin që e di që dhe kur të vinë. Por sot kanë filluar të mendojnë më mirë, po shkoj vetë se sa të vendosin ata se ç'të bëjnë me fletën time. E kam një mendim që më mirë të shkojmë vetë se sa të vendosin ata. Të gjithë duket sikur po bëjmë diçka, edhe ne që jemi këtu, sikur 5 vetë me të cilët punojmë ne, 1000 që punon Irela apo 5 veta që po na dëgjojnë sot, është një zëmë shumë gjithmonë. Ne jemi për ta përsosur këtë proces, edhe puna jone përbashkët është që të rrisim cilësinë e këtij procesi. Kështu që un kam bindjen që ndryshimi do fillojë nga ne, pastaj do bëhemi pak më shumë edhe duhet ta luftojmë këtë lloj mentaliteti. Edhe puna e shoqërisë civile është shumë për të vlerësuar, por çdo që do të fillojë nga qytetari, kështu që un kam bindjen që po rritemi edhe ne avash avash. Unë do të thosha diçka. Po, okay. Në lidhje me procesin zgjedhor nuk do të marrim si gjë të shkëputur nga gjithë jeta. Jo, do me thënë, zgjedhjet janë një ditë, jo ka gjatë sa merrim ne me zgjedhjet në fakt. Para dhe pas. Janë vetëm një ditë. Dhe pastaj gjithë puna para dhe pas është atyre që ne zgjedhim. Ata duhet të administrojnë atë në rastin tonë bashkitë shumë të bukura shqiptare, se cila ka veçoritë veta. Atëre qytetarit që duhet të bëj gjatë këti procesi, sepse aty qytetari humbet shpresën dhe pastaj nuk do të shkoj të votoj, apo shkon të votoj me këmbët zvarë, le të themi. Ai duhet të monitoroj pikërisht të pjesën dhe duhet të reagoj, sepse ky reagim neve na mungon. E vis më njëherë, më do të kthehem pas një hapësire okay. Fare të shkurtur bisedare. Ka pak reklama. Është koha për Jump. Eje dhe ti në paketat e reja Jump. Jump Small, plot 1000 minuta kombëtare ndërkombëtare dhe 2 GB.
Jump Medium, me 2000 minuta kombëtare, 50 minuta ndërkombëtare, 2 GB dhe plot SMS. Jump Large, me 2000 minuta kombëtare, 300 minuta ndërkombëtare, 2 GB dhe 1000 SMS. Jump Extra Large, me 2000 minuta kombëtare dhe ndërkombëtare, plot 3 GB internet dhe SMS me të gjithë. Jump në AMC, 50% ulje për të gjithë klientët e rinj në paketat Jump Small, Medium dhe Large. Rikthehemi sërish bashkë, ishte një shkëputje shumë e shkurtër, Elvista mora fjalën, po ta dashëm shpejt. Po. Në fakt unë doja të cilën vëmendje, doja ta lidhja pak me bisedën e pjesës së pjesëmarrjes. Unë mendoj që në çfarëdo lloj situate, madje do të cilja dhe shembullin më të fundit të zgjedhjeve legjislative pra parlamentare në Turqi, ku ndryshimi ishte vërtet befasues. Domethënë, Turqia njihet si një vend ku partia në pushtet, pra partia Erdoganit, është prej shumë vitesh tashmë, dhe Erdogan njihet për stilin e tij autokratik. Pra le të themi që Turqia nuk futet në vendet me demokraci të konsoliduar. Dhe megjithatë, pavarësisht se ka këtë lloj tipologjie, 40% arriti të merrte partia Erdoganit në këto zgjedhje, duke kaluar në minorancë, vetëm për shkak të votës masive të popullsisë, pra të zgjedhësve turqë, të cilët vendosën ta ndëshkojnë atë. Pra, pavarësisht nivelit të demokracisë, një votim masiv është i patjetërsueshëm në rezultatin e tij. Kështu që kjo është ajo çka duhet kuptojnë të gjithë, së pari, ata që do të votojnë të dielën, dhe duhet të shtyjnë të votojnë, të shprehin vullnetin e tyre pikërisht për këtë arsye, se diçka që është në 1% të konsoliduar, një rezultat që shprehet në favor të një X kandidati apo të një X partie është e patjetërsueshme. Pjesa që fillon dhe situata nxehet është pikërisht momenti kur shkojnë shumë afër rezultateve njëra tjetrën dhe fitoria le të themi ndryshon me një numër të caktuar votash, sikurse ishte rasti i numërimit të tezë gjatur në zgjedhjet 2011-s, ku me një diferencë shumë të ngushtë votash u përcaktua kandidati fitues për Bashkinë e Tiranës. Kështu që kjo ishte për të lidhur situatën me atë çfarë u diskutua deri tani për çështjen e pjesëmarrjes. Ajo gjëja tjetër që doja të shtoja unë është që ka të bëjë pak a shumë me çështjen e besimit në raport me monitorusit. Pak përpara se do të vija këtu. Shërbej si burim ajo. Po, patjetër. Shiko, pjesa e besimit në ndërkombëtarve besoj unë është e lidhur me mungesën e besimit tek njëri tjetri. Pra, ndërkombëtarët historikisht cilësohen dhe janë cilësuar si arbitër, sepse ne mes vetit, mes nesh, nuk besojmë shumë. Dhe kjo është ajo pjesa e psikologjisë, e mentalitetit, e stereotipeve që janë krijuar tek ne dhe tek një vend që është në zhvillim, sigurisht. Por nga ana tjetër ndërkombëtarët dhe ajo çfarë thon ndërkombëtarët janë dhe një instrument i mirë për të përmirësuar imazhin tonë në raport me komunitetin ndërkombëtar, në raport me organizmat ku ne duam që të antarësohemi, sikurse është Bashkimi Evropian. Pra kuptohet që rëndësia e tyre është e patjetërsueshme, pavarësisht se sa rëndësi japim ne në vetvete. Ne na intereson të japim rëndësi, por edhe për këtë arsye, për çështjen e imazhit që duhet japim dhe duhet transmetojmë jashtë vendit në këto organizma të rëndësishme. Pjesa që unë të doja teksoja është pak para se të vija këtu, po shikoja disa shifra interesante që kanë të bëjnë me një studim në lidhje me rolin e monitorusve, pra të organizatave të vëzhguesve në botë. Zgjedhjet janë monitoruar që në fund të viteve të 80 dhe vazhdojnë të monitorohen deri më sot. Dhe për kuriozitet, Burma apo Myanmar ishte shteti më i fundit që ishte bashkuar, le të themi, skalionit të vendeve të cilat kanë demokraci jo fort konsoliduara dhe që për këtë arsye kërkojnë praninë e monitoruesve ndërkombëtar por dhe vendas, pikërisht në zgjedhjet që do të zhvillohen dhe do të mbahen aty, një vend që ka dalë nga një le të themi juntë ushtarake drejtuar pra deri para 3-4 vitesh, një vend me një tranzicion shumë të gjatë përpara sikurse ndodh zakonisht me regjime të tilla. Ajo që do doja të thoja është pikërisht kjo që në kushtet kur monitorusit janë të pranishëm, zgjedhjet është vërejtur si pas të studimi që unë lezova, kanë një 10-20% më shumë përfajtësuse, janë më shumë përfajtësuse. Dhe është vërej gjithashtu që në thuaj se 24% të rasteve në cilat janë monitoruar pra zgjedhjet, në krahasim ato ku nuk ka pasur monitorues, kanë ndodhur dhe rotacione politike. Tani, këto shifra sigurisht nën kuptojnë që prania e vëzhguesve është një lloj garanti për standardet,
por është garant deri në atë mas, limiti i vëzhguesve është deri në atë mas që pranohet nga sistemet qeverisëse të vendeve ku zhvillohen zgjedhjet. Pra, duhen sigurisht qeveri dhe autoritete drejtuese mendje hapura kundrejt reformave dhe kundrejt përmirësimit të sistemit zgjedhor me qëllim arritjen e standardeve të dëshirueshme. Dhe kur ne vim në pikpyetje rolin e organizatave monitoruese, nuk besoj se është drejt vëmë në pikpyetje veprimtarinë e tyre, po është drejt të vëmë në pikpyetje se sa janë pritur rezultatet dhe konkluzionet e këtyre organizatave nga autoritetet përkatëse që kanë për detyrë të kryejnë reformat dhe që kanë për detyrë të jetësojnë ndryshimin e kërkuar për të përmirësuar situatën dhe për të arritur standardet e nevojshme. Unë do të mbetëshëm pak tek indeksi për të cilin në vijim të kësaj. Duhet të bëjmë pak kujdesje për atë se të krijohet përshtypja sikur s'po jemi të zot të bëjmë dhe duhet të na vinë të tjerët që të na mësojnë si ta bëjmë gjën. Zgjedhjet vëzhgohen nga të huaj, nga ndërkombëtarë, jo vetëm në Shqipëri. Zgjedhjet vëzhgohen edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka vëzhgues ndërkombëtar të huaj, jo amerikan, që vëzhgojnë zgjedhjet. Pra është një standard ndërkombëtar i tillë ku të gjithë pothuajse janë dakord që të pranojnë gjykimin e atyre të cilët nuk kanë interes direkt me procesin, pra të huajve. Natyrisht, pesha dhe efekti që sjell monitorimi i procesit zgjedhor në një vend që është në proceset e zhvillimit demokratik të tij, siç është Shqipëria, është shumë e madhe sesa çka i prodhon në Angli ose në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra këtë duhet ta kemi mirë të qartë. Nuk është, fakti që procesi zgjedhor monitorohet nga vëzhgues ndërkombëtar dhe patentë, si thua, për këtë vëzhgim e ka ose bëhet auditi, zyra auditit bile ka kryesoria. Zyra auditit nuk do të thotë se jemi në kushtet kur ne s'jemi të zotë i bëjmë dot gjërat vetë. Po kundrazi, ne jemi aq të zotë sa i bëjmë po njësoj. Jo, po pse nuk merremi parasysh këtë kuptim? Është pjesë që ose diçka që sjell produkte në mbështetje të përpjekjeve tona për të zhvilluar më tej. Standardi i vëzhgimit të zgjedhjeve nga të huajt është i gjithë pranuar, janë vetëm vendet që nuk kanë fare demokraci ose vendet që nuk janë pluripartiake. Të cilët nuk e pranojnë. Që nuk pranojnë vëzhgusin ose nuk e pranojnë ose bëjtëri për arsyet e tjera geopolitike, jo lidhur dhe vetëm me procesin zgjedhor. E dyta, e vjen si ta që vëzhguesit vendor prodhojnë, por nuk i dëgjojnë. Unë duhet të theksoj një gjë. Çka kanë bërë shqiptarët, shoqëritë civile, deri sot në vëzhgimin e proceseve zgjedhore, ka qenë pak e referueshme për nga vetë shqiptarët. Pra, klasa politike, për shumë arsye, për të qenë sa më kredibël në atë që thotë, për të qenë sa më bindëse, për të përdorur dhe i duket se përdor argument shumë të fortë në rastin e procesit zgjedhor, po jo vetëm, nuk i referohet atë çka thon shqiptarët për shqiptarët, po i referohet atë çka thon ndërkombëtarët për shqiptarët. Ndërkohë që ndërkombëtarët vet i referohen goxha punëve tona, e vlerësojnë punën tonë, e përdorin punën tonë në kuptimin e mirë të fjalës. Pra i bashkëndojnë gjetet e tyre me gjetet e shqiptarëve. Ka dhe një gjë tjetër që s'ka pse mos ta themi këtu. Nuk është produkti që sjell monitorimi i vëzhgimit dhe vëzhgimi i zgjedhjeve nga organizatat e shoqërisë civile, më vetë ose të bashkuara me njëra tjetrën, nuk është vetëm gjykimi që ato japin për atë çka ndodh në procesin zgjedhor, por nëpërmjet setit të rekomandimeve, ato japin një vlerë të shtuar për pjekjeve që bën shoqëria e jonë në përgjithësi për të përmirësuar procesin. Kanë qenë Komiteti Shqiptar i Helsinkit, Grupi Shqiptar i Drejtat Njeriut, Koalicioni Vëzhgues Vendor, e kështu me radhë, Instituti Shqiptar për zhvillimin e sistemit të zgjedhjeve, e të tjerë e të tjerë, të cilët kanë vëzhguar zgjedhjet dhe pas këtyre i kanë dhënë në dorë ligjbërësve shqiptar rekomandime se si dhe në çfarë mënyre duhet që të punohet për përmirësimin më mirë të kuadrit ligjor. Dhe këtu është e udhës ta themi dhe e vendit ta themi që nuk se jemi dëgjuar. Jemi konsideruar. Pra shoqëria civile në këtë moment është konsideruar. Ka qenë pjesë e proceseve që janë emërtuar reforma zgjedhore.
Kjo sjellja e partive politike ndaj nesh, ndaj vëzhgus vendor, është atip është jo normale, sa ko që ato vazhdojtë mbeten në vorbulën e garës dhe të rezultatit garës. Pasi kalone gjithë kjo, dhe fillon stabilizohet gjëja, organet hynë punë, organet e zjedhur hynë punë, e kushtet e se shfarë, dhe që ajo që ka ne prodhojmë, ka të bëjmë vetëm me follow-upin e mëtejshëm të rekomandimit e tonë, që të sohet gjëja. Pra, për mua, ajo që ka ne synojmë që të bëjmë me këtë mënyrë organizimi të ri, të punës të shoqërisë civile, për të vlerësuar dhe për të qenë ne si vlerësues dhe të referushëm për atë që ka do ndodhi në një proces zgjedhor, ka të bëjë pikërisht me faktin që jemi duke ndërtuar instrumenta të rinj, të cilët të jenë domosdoshmërisht të referushëm dhe nga ata të cilët janë nën emocionet e garës dhe të rezultatit të garës. Dhe unë shpresoj se me ato kapacitete që ne kemi arritur të realizojmë së bashku deri sot, do t'i arrim një gjë të tillë. Që nesër, ata që do deklarohen për rezultatin, pro ose kundra, nuk do t'jemi ne ata i do t'a bëjmë unë si tot që humba vërtet sepse si që a i zotit fitoja. Dakor, nuk do t'jetë shumë, por në përgjithësi tendenca do t'jetë që do t'i referohemi, do t'i referohen dhe asaj që ka ne do t'prodhojmë. Jo me njerë pas zgjedhjeve, mos e prisni këtë, me njerë pas zgjedhjeve, ata vetëm do thonë, ndërkombëtarë thanë kështu, ndërkombëtarë thanë ashtu. Pavarësisht se ne mund ta themi përpara se ndërkombëtarët të njëjtën gjë. Po më vonë se sa kaq, ne do jemi me atë që ka do prodhojmë, do të jemi dhe unë shpresoj që vërtet do të jetë kështu, do të jemi një zë i fortë referimi. Për të referuar. Megjithatë, do ja thosha diçka të vogël këtu, do t'i jap fjalën Gjergjit që ka folur fare, por do ja thosha diçka që siç e dini, vëzhgimi ka ngelë në dorë qytetarëve, ndërkohë gjithë administrimi është në dorë të partive politike. Dhe këto janë pjesë përbërëse të kodit elektoral shqiptar, duke filluar që nga përbërja antarëve të komisioneve të administrimit, zonave të administrimit zgjedhor, KQZ-ja apo komisionet e qendrave të votimit. Në botën e zhvilluar nuk administrojnë zgjedhjet antarët të këtyre komisioneve, antarët të partive politike. Janë qytetar ose janë pjesëtar të një punonjës të një bashkie në rangun e libraristit apo të sekretarit etj. Etj., jo pozicione partiake. Ne vazhdojmë që komplet procesi zgjedhor në Shqipëri administrohet nga partitë politike. Kjo është problem. Kjo sjell probleme nga më të shumta deri tek ato që kemi dëgjuar në zgjedhjet e mëparshme apo në këto të tanishme që komisionerë ndrohen pafund sepse marrin urdhra nga partitë politike, akoma nuk janë vendosur komisionet e qendrave të votimit, pavarësisht se deadline-i ka qenë, pra fati fundit ka qenë në datën 1 qershor, etj. Është interesante, do t'i japim vetëm për ta shtuar dhe për ta plotësuar ato që të profesori. E di pse gjersh, të kërkoj shumë dietë. Ta kisha ditë gjersh, kisha thënë ja gjë për një. Jo, rregull. Jo, nuk mund të ri pa thënë se me profesorin kemi pasur shumë biseda në studio, veçanërisht në periudhën kur është bërë reforma zgjedhore dhe profesori por dhe shumë aktorë të tjerë të shoqërisë civile kanë qenë pikërisht ata që kanë vënë në dukje atë çfarë Mirela vuri në dukje tani, pra antarësinë politike të atyre që janë që nga niveli i KQB-ve, që të KZAZ-t e deri të Komisioni Qendrori Zgjedhjeve. Dhe ndryshimi formulës e përbërjes është kundërshtuar pikërisht nga partitë politike, të cilat kanë qenë të ftohura mjaftushëm nga procesi zgjedhor dhe nga ana tjetër kanë qenë sërish me vesh të shurdhët për të dëgjuar rekomandimet. E pra, do të thënë, është e gjitha çështja e besimit dhe në momentin që çdon besimi, çdon edhe aftësia për të pranuar të gjitha llojet e rekomandimeve, pavarësisht nëse janë gjatë periudhës zgjedhore apo pasaj. Gjergj, të lutem thuaj njëra atë që ke nevojë të thuash vetë. Unë në këtë moment. Çfarë ke nevojë pra? Doja të thoja, moment, doja të shtoja, të lutem thuaj njëra çfarë duhet të thuash vetë, çfarë do dhe ke nevojë të thuash vetë. Jo, në fakt kam një nevojë shumë urgjente të them një gjë që kisha në mend fare, që s'ma mori mendja se do përfshihesha në diskutim, por e para një herë do jam plotësisht dakord me gjithë parashtrimet e kolegëve. Që ka shumë rëndësi pjesëmarrja e qytetarëve, ka shumë rëndësi mënyra se si qytetarët ndërtojnë marrëdhënien e tyre me zgjedhjet, se si i shohin zgjedhjet në drejtim të së ardhmes së tyre dhe aktualisht qytetarët edhe fal teknologjisë informacionit dhe shumë jeteve tjera kanë më shumë mundësi për të bërë pjesë aktive jo vetëm thjesht duke votuar ditën e votimeve. Së dyti, gjëja tjetër që kam jashtëzakonisht nevojë ta them është i druhem pikërisht atij momenti që përmendi profesori që pasi qetësohen gjërat pas zgjedhjeve, partitë politike na dëgjojnë ne si shoqëri civile. Unë i trembem pikërisht atij momenti. E para don
ku ta gjej të kemi sa më shumë aktorë të shoqërisë civile, të cilët do dalin ato ditë para pas zgjedhjeve të grinden me cilën prej me cilën do partin të mundshme, sepse qetësia pas zgjedhjeve në fakt në eksperiencën jo vetëm në legjislacionin me zgjedhjet, por edhe në shumë fusha të tjera, është që naftojnë në parlament apo naftojnë në forume, në grupe pune. Kemi edhe grupin e punës për reformën drejtësi tani, na dëgjojnë të gjitha rekomandimet, e marrin madje copy-paste edhe atë draft legislacioni që ne ua kemi përgatitur, dhe pasi dalim ne, ati draft i heqin dhëmbët një për një, dhe lëm vetëm skeletin dhe thonë, përgjithsisht ajo gjëra që propozuat ju, ja ku është, po tani disa gjëra ne do i ndryshojmë, sepse ne nuk mund të bëjmë çdo gjë që thotë shoqëria civile. Dhe ata i heqin atë legjislacioni apo atyre rekomandimeve pjesën më thelbësore. Le të marrim manipulimet e zgjedhjeve. Ka manipulime në të shkuarën, kemi parë manipulime pa fund. Sa janë dënuar? Sa prej tyre që janë dënuar, nëse ka raste që mund të kalojnë 10 apo 20 raste në rang vendi flas, çfarë pozicioni kanë pas ata në rangun e partive? Ka shkuar ndonjëherë ai dënim aty ku duhet apo janë marrë me ata që janë përfshirë në një proces manipulimi të zgjedhjeve edhe për një kohëherë buke, kur thotë fjala urt popullore. Kështu që është shumë e rëndësishme shoqëria civile apo institucionet që merren me menaxhimin e zgjedhjeve janë disa halka që duhet funksionojnë. Problemi është që përveç këtyre halkave institucionale, por jo vetëm, ka edhe plot halka të tjera të cilat duhet funksionojnë. Gjyqësori, unë e them në pothuajse çdo takim, edhe me kolegë shoqërisë civile, por edhe me përfaqësues të tjerë, që e them gjyqësori në këtë vend nuk ka bërë një herë histori që ti japi besimin qytetarit, që në momentin që qytetari shkon dhe denoncon një akt, gjyqësori do t'i japi drejtësi sipas legjislacionit dhe sipas ligjeve. Por qytetari sigurisht nuk ka arritur asnjëherë deri në atë pikë, sepse e di shumë mirë që pas çdo vendimi të gjyqësorit ka një zarf me para. Dhe ky është ndryshimi jashtëzakonisht i madh. Sigurisht zgjedhjet monitorohen edhe në Amerikë, edhe në Francë, edhe kudo. Ndryshimi është ky që në ato vende qytetari e merr të mirëqen faktin që gjyqësori do t'i japi drejtësi. Këtu ke ne marrin mirëqen faktin e kundërt. Kjo është arsyeja që nuk reagojnë. Të demotivojnë e justifikueshme. Unë shpresoj shumë që kjo mundësi të fillojë të ndryshojë. Në vitet e fundit kemi parë shumë raste. Kemi parë disa raste të zgjimit qytetar. Çështja e armëve kimike, studentët që dalin protestojnë për reformën e arsimit dhe raste të tjera. Problemi është që, sidomos për zgjedhjet, qytetarët duhet kuptojnë një gjë që minimalisht t'ja bëjnë jetën të vështirë atyre partive politike që kanë ndarë mendjen, duan të manipulojnë. Me 100 vota në kuti manipulon shumë lehtë, krahasimisht me 1000 vota në kuti. Dilni, votoni, grisini fletët e votimit, bëjni si të doni, vetëm vështirësohuani jetën atyre që e kanë ndarë mendjen të manipulojnë ose të tentojnë të manipulojnë procesin. Ndërkohë, sepse edhe 7-8 minuta kemi në dispozicion, Gjergji, e përmendi pak momentin më përpara edhe profesori indeksin dhe kam shumë interes sepse aty flitet për një informacion të detajuar që do kenë edhe shqiptarët, por jo vetëm, do shërbejë si një burim informacioni, por në fakt si do shërbejë ajo për të përmirësuar sjelljen e elektoratit më vonë? Raporti, sepse ajo do jetë një zbardhje e gjithçka që ka ndodhur, apo jo, me pikat e forta dhe të dobta të veta. Raporti në vetvete, si një raport i printuar, sigurisht nuk do ndryshoj asnjë gjë për aq kohë sa shoqëria civile dhe aktorët të tjerë nuk marrin një përqasje serioze ndaj atyre gjetjeve. IDM-ja në fakt është në një nga pozicionet më komode, sepse të paktën në këtë proces lidhur me indeksin, sepse ne nuk do gjenerojmë të dhëna, do të thënë punën në terren, gjithë barrën kryesore të monitorimit të zgjedhjeve do ta mbajnë kolegë të
organizatave që janë pjesë e dhomës, por edhe kolekt organizatave tjera të shoqërisë civile që janë jashtë dhomës dhe që ne do të shfrytëzojmë edhe burimet e tjera. Të, nuk është thjesht për pilim, do të thënë, është një proces që ka dy të mira. E para njërë është, ka një dopio kontrol, sepse e para nuk i gjenerojmë ne të dhënat, e dyta, së dyti janë të dhëna mbi indikator dhe fusha që lidhen me procesin zgjedhor, po mbi indikator të caktuar lidhur me cilët mund të marrim ose mund të ofrohen të dhëna nga dy ose më shumë burime të organizatave shoqërisë civile. Do të thonë edhe burime të ndryshme brenda sektorit shoqërisë civile që gjenerohen për procesin zgjedhor do të ketë një far analizimi ose përballje mes tyre, mes cilësisë, kush ofron gjetje me më shumë evidencë ose kush ofron gjetje me sa më shumë të evidentuar edhe me fakte dhe me të tjera. Së dyti, sfida e madhe është fakti që pavarësisht se ne do të donim të dilnim me një notë sa i përket integritetit të zgjedhjeve, mbase për këto zgjedhje do të jetë e pamundur, por ajo që sigurisht do të jetë më së e mundur për këto zgjedhje është një kolaudim themi i këtij mekanizmi të monitorimit të zgjedhjeve dhe këtij mekanizmi të mbledhjes dhe të bërjes bashkë të gjithë aktorëve të shoqërisë civile, duke shfrytëzuar burimet e tyre dhe resurset e tyre në monitorimin e zgjedhjeve për të dalë me shpresë me një raport akoma më solid dhe pse jo edhe me një notë specifike për integritetin e zgjedhjeve në 2017. Matilda, po. Nëse mund të besoj se je ju kompensua tani. Në doja të bëja vetëm një sqarim të vogël, pasi sa e flasim ku dëgjojmë monitorim, ne mendojmë një grup njerëz të cilët shkojnë vëzhgojnë zgjedhjet. Dhe kjo është arsyeja pse ashtu e nisa në fillim, atë ta serum çfarë është monitorimi. Pastaj të hënën thonë që zgjedhjet ishin të lira, nuk pati incidente apo pati kaq incidente, pati votimin familjare, nuk pati votimin familjare, u manipulun, su manipulun, edhe nxjerrin përfundimin. Nga ky grup organizatash që janë pjesë së dhomës zgjedhore nuk do ketë një përfundim të tillë, pra të martën vit dikush na pyet thotë si ishin zgjedhjet? Ishin të drejta apo jo? Pasi organizatat që bëjnë pjesë në këtë strukturë janë të konvështrimeve paksa të ndryshme dhe ka organizata që vëzhgojnë, si që është grupi që drejton Mirela, pra që merën posaçërisht me procesin vëzhgimit, ka organizata të tjera që bëjnë analiza, ka organizata që merën me nxitjen e shoqërisë për të bërë pjesë e procesit. Në këtë kuadër duhet të thënë që dhoma zgjedhore nuk i përket, pra nuk punon vetëm për procesin zgjedhor, por ka një shtrirje në kohë, para, gjatë dhe pas procesit zgjedhor, për të nxitur apo për të qenë pjesë edhe e atij monitorimi, jo vetëm të procesit zgjedhor, por edhe pas zgjedhor të zyrtarëve lokal. Konkretisht, ne kemi patur një punë me procesin me gjatë procesit zgjedhor për të nxitur qytetarët që kur shkojnë ato takimet, mos shkojnë thjesht për të dëgjuar çfarë do thonë kandidatët. Atë bëjnë një pyetje. Por jo, të japin sugjerimet e veta, të thonë që ti po më thua mua që do ndërtoj urë, po fakt tu e fshati më s'ka lumë fare, nuk e du urën. Ne duam kopësh, duam çerdhe. Pra në këtë mënyrë njerëzit qytetarët vetë të bëhen pjesë e grupit të punës që do hartoj programin e këtij kandidati. Dhe në këtë mënyrë, pasi kandidati të bëhet kryetar, vazhdohet të kërkojë llogari përmes atyre që ky ka premtuar, ka thënë do bëj urën, do bëj shkollën, do bëj kopshin, do bëj këtë, do bëj atë. Ku janë? Ku janë? Mos shkojtë votoj thjesht në mënyrë të verbër. Në këtë kontekst jemi dhoma zgjedhore është pak më shumë se sa një vëzhgues specifik i zgjedhjeve për të nxjerrë 3-4 përfundime. Trajnues nga fillimi dhe trajnues. Jo, për... ne na pëlqen shpesh që të themi dhoma zgjedhore është një skaner i gjithë procesit zgjedhor, por ne nuk duhet të harrojmë asnjëherë dhe ne jam shumë e bindur që e kemi fare mirë parasysh që është qytetari thembra e akilit edhe pjesë vendimtare e këtij procesi. Ne duam që qytetari ka shumë të vështirë të shkëputet nga partia në të cilën aderon.
Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet? Nuk është e vërtet. Ne sigurisht të gjithë nuk kemi bindje tona, kur shkojmë të vota, shkojmë me një lloj bindje, po e rëndësishme është që këti procesit t'japim vlerën që i takon. Bindja është ka i momenti që ne do votojmë pasi kemi studiuar kandidatin. Dhoma zgjedhore është ajo që do të bëjë diferencën, ke cilësia e gjithë ti procesi zgjedhor. Unë dua të ditën e diel ne do jemi në Hotel Rogner me gjithë të qendrën tonë operatore për të marrë direkt nga një mivëzhguesi të dhënat sipas pyetësorit të detajuar i cili bazohet në kodin elektoral shqiptar. Dhe ndryshe nga antarët e tjerë të dhomës, cilët gjithashtu janë të ftuar të ndjekin gjithë procesin që ne do të kryejmë aty, ne do dalim 3 herë në konferenca për shtyp me të dhëna të ndryshme gjatë ditës së zgjedhjeve dhe ditën e hënë gjithashtu në një konferencë për shtyp me të gjithë situatën zgjedhore të 1000 qendrave të votimit që ne vëzhguam dhe do të vëzhgojmë gjatë ditës zgjedhjeve. Evis, kemi në fund. Ej, për ta përmbyllur domethënë, edhe doja ta lidhja pak me atë që tha Matilda. Vetëm mos e lidh shumë gjatë. Jo, nuk e lidh shumë gjatë, vetëm shkurtimisht për pjesën e asaj që qytetarët janë të varur nga partitë politike. Domethënë, puna është dhe ajo që ta paga shumë edhe mentorit. Ashtu tha shumë. Po jo, është nuk e kanë të vështirë këtë. Unë besoj që partitë ofrojnë nuk e kanë të vështirë. Ti duhet zgjedhësh tek punë. Nuk e kanë të vështirë nëse kanë informacionin. Kan bindje X. Koalicioni tjetër propozon një figurë shumë të dashur për mua, po ka një problem. Nuk e propozon forca politike në të cilën unë aderoj. Këtu e kisha fjalën që era shumë të vështirë të shkoj nga partia. Kozet, e di kush është të vështirë si Kozet, a më vjen keq. Jo, e di kush është dhe ka të drejtë Matilda se kupton, unë se kuptoj, nuk besoj se asnjë nga ne është në këtë hulli. Janë qytetarët të thjeshtë, të cilët nuk kanë, po pra një sekond, se ku dua të dal? Dua të dal tek informacioni. Në momentin që puna e monitoruesve nuk është thjesht punë që monitoron zgjedhjet, pra është ajo pjesa që edhe ndërgjetson qytetarin, është ajo pjesa që i trajnon qytetarët, vëzhguesit për cilin e po flasim, qoftë njëmi vëzhguesit e KZLN-së së Mirelës, apo qoftë edhe ato të Zalartit, pra që janë qytetarë të cilët angazhohen për të raportuar, janë të gjithë persona të cilët raportojnë nisur nga ndërgjegja e tyre si votues, nga ndërgjegja politike e gjithë secilit. Sa më shumë të kultivohet kjo ndërgjegje politike, aq më të mira do të jenë proceset zgjedhore. Dhe efekti i tyre nuk është efekt që do ndihet në këto zgjedhje, është një efekt që do shtrihet në kohë. Prandaj është e rëndësishme që sa më shumë të punohet në këtë drejtim në rritjen e ndërgjegjes politike, aq më të lehtë do ta kenë të shkëputen nga partitë politike. Dhe të bëjë zgjedhjen e tyre në varësi të interesit. Kjo është arsyeja pse thash po bëni një punë shumë të vështirë. Prandaj edhe për këtë meritoj. Është një punë që merr rezultate në kohë. Profesor, nuk e di nëse do të shtosh diçka të fundit, sepse do duhet ta mbyll. Jo, unë dua ta mbyll me këtë gjë që kush na ndoqi leta mbaj më të mirë atë që tha mentori. Nuk është e gjitha kjo, nuk është vetëm dhe thjesht për monitoruar procesin. Por ne si shoqëri mirë, as nuk luan mirë. Por ne si shoqëri civile të përpiqen nëpërmjet kësaj gjetjeje që të krijojmë një kulturë të re sjellje ndaj gjithçkaje. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu dhe ju uroj punë të mbar, sepse e keni nisur shumë herët dhe kush e di dhe se sa do ta vazhdoni, pastaj zgjedhjet e tjera vijnë shumë shpejt, sa shpejt kalon koha në këtë vend, nga që kalon bukur, prandaj. Ju falenderoj të gjithëve. Natë mirë do të shihemi sërish nesër.